Në dalim nga 10 vjet më parë, kur fasoneria zinte një vend të rëndësishëm në ekonominë e Tiranës, sot janë teknologjia dhe inovacioni krahas turizmit, fusha që porrisin ekonominë e qytetit. Kështu ka deklaruar kryebashkiaku Erion Veliaj në ceremoninë e diplomimit të studentëve të shkollës së shkencave kompjuterike. Kur bëm skanerin përpara zgjedhjeve të këtij viti, qyteti është transformuar totalisht. 25% e asaj që prodhon qyteti i Tiranës është teknologji e informacionit dhe të ardhurat që vijnë nga punët digjitale. Dhe 25% janë të ardhurat që vijnë nga turizmi. Kush jetoi në Tiranë këtë vit që kaloi e pa se çfarë kontributi kishte turizmi dhe sa njerëz kishte në qytet. Kjo do thotë që është e mundur jo brenda një gjenerate, jo brenda një shekulli, jo madje as brenda një dekade, në pak vite me vullnet qyteti ndryshoi nga kështu. Veliaj nënvizoi se sot Tirana ka një komunitet të rëndësishëm të teknologjisë e informacionit, teksa bëri një krahasim me përplasjet politike në kuvend. U shikoja sot, me gjithë respektin për parlamentin Shqiptar, pa i hyrë fare politikës, se si shqyej një mikrofoni një gruaje brenda edhe njëjtës parti politike, ti kupton sa duhet të çmuar ai komunitet fakt që i ka vlerat e respektit, të dashurisë, të inkurajimit të tjetrit, të trajtimit të suksesit tjetrit si suksesi yt dhe të sfidës tjetrit si sfida jote. Kryebashkiaku vlerësoi diplomimin e 31 të rinjve dhe të rejave si mundësi që ushtohen kryeqytetit për të krijuar biznese.